Ne paraqitëm paketën fiskale për taksat e reja dhe këto taksa janë si për popullatën ashtu edhe për bizneset, pra bëhet fjalë për taksën e pasurisë, e cila hynë të 1 prill, pra ka hyrë në fuqi. Kërkuam që të miratoj në këshillin bashkiak, këshilltarët e djathtë kërkonin që kjo taks të mos miratoj, po të ulej me 30%, ne nuk e pranuam. Ata e votuan në të kundët. Në mbledhjen e ardhshme do të riapim një diskutimin dhe të shikojmë mundësinë e një rënje dakord nga dy palë për të gjetur një të mesme të artë që edhe qytetarët mos të pengohen, por edhe qytetarët mbeten të kënaqur. Por duhet ju them që taksa për popullatën është afër 22% më e vogël se çka qënë deri më sot. Dhe unë nuk e di se çfarë duan më tepër. Taksa për popullatën është më e ulët se çka qënë një vit më parë në Durrës. Gjithashtu edhe taksa e biznesit është më e ulët se çka qënë një vit më parë në bashkinë e Durrësit. Duat ju them që bashkisë Durrësit do t'i mungojnë afro 1.5 milion dolar të ardhura vetëm nga ullja e kësaj takse. Pra janë përfitues të drejt për drejt bizneset që operën Durrës, përfitues të drejt për drejt të qytetarëve që banën Durrës. Këshilltarët kërkonin që në zonat rurale të cilët është përcaktuar një taks po thuj se pa përfilshme, por që duket e madhe rreth 2.000 lek të vjetra, të mos e paguonin dhe këtë taks. Problemi është që këto banor duhet formalizohen, duhet futen në sistem të mësohen të paguajnë, si që paguajnë të gjithë, dhe nga vitin vit të përmisohen dhe të paguajnë taksa.